Në atmosferën e magjishme që na rrethon, viti i ri në krye qëndron dhe ditët muajt më të bukur na i premton. E pse të mos besojmë se 2023-shi të gjithë ëndrat tona do t'i realizoj. Gëzuar dhe e përcjellim këtë shpresë me këngët ku ëndrat, bukuritë dhe dashuritë janë varg më varg lidhur me njëra tjetrën. Valsi i lumturis është kënga që do t'i interpretoj sonte, një këngëtare që ka lindur dhe është rritur mes trëndafilave të përmetit, por jeta dhe fati e quan larg në Greqi, dhe ajo ka bërë qindra kilometra për të ardhur nga Athina këtu në Sofrën Shkodrane. E mirëpresim Teuta Pango. Teuta, falenderit kënaqësi dhe falenderit që erdhe në Sofrën Shkodrane si një lule, si një trëndafil i qytetit të përmetit. Falenderit. Dhe si shtregova, do t'interpretoni valsin e lumturisë që është gjithmonë emocion dhe kënaqësi, edhe një potpuri me këngë popullore vlonjate. Faleminderit. Suksese dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit. Mirë se u gjeta, më mbroma. Falenderoj shumë Sofrën Shkodrane, që bëri të mundur të jem mes jush dhe të uroj nga zemra, ju uroj të gjithve gëzuar vitin e ri, të jemi të gjithë mirë. Faleminderit. Sa kënaqësi dëgjoj valsin ton në këtë pranve, ai për sri po nafton të valsoj si atë bashkë me pranve. Plotër që janë në shpirt më gjallëron. Valso, valsi jo, në të bukrin atë fushat ton na i bashkon kur shpërthen jetë re. Sri po nafton të valzojmë si atë bashkë me pranverën dhe ti lullë so lullë plotër që janë shpirë më gjallëro. Në një
Dina
Shumë faleminderit.